Kaq jo inteligjent sa mos e kuptosh. Ka sulmu mu Selini ke prime-i që kisha me Brikenën që ndërhyni. Po po ti je aq i cekët sa ç'je ti, do e shohësh gjë siç do ti. Është Selini që më ka sulmu mu, jo unë Selinin. Një personazh nga ata që nuk pushon, nuk pushon goja. S'pëlqeu përgjigja ime. Se kuptoj që je gabim. Jo, jo, s'jam gabim fare. Ç'është gabim ti? Më sulmoi ajo mu ke prime-i, the çik përgjigje. Më sulmoi ajo mu ke prime-i që isha me Brikenën. Dhe ti shkove Andon Trofimi duke folur mbrapa krahëve. Për çfarë akuzove Gimon? Për çin? Për çfarë akuzove Gimon? Akuzova unë Gimon dhon Trofimit, ç'a thua? Po, po, patjetër, se the ka ardhur aty, ka folur mbrapa krahëve, gjëra që s'm'i ka thënë mua e të tjera, e të tjera. Mos e kthe pllakën si dush ti, the mu kam sulmu unë Selinin. Kështu siç e kemi pllakën. Më ka sulmu Selini mu. Shkove Andon Trofimit për të supozuar trekëndëshat e Selinit me Mirin. Ça thua, ça thua? Po patjetër. O miku, ja kam thënë si unë, ça thon Trofimit thua? Po pra, po ja ke thënë. Ça ke gjuhë ti? Ti s'pas ke gjuhë si gjë, ti çike out fare. Jo, nesër kur të zgjohesh, merr malin, përdore, pyeti çik të marrësh informacion, se s'pas ka asnjë lloj informacioni. Ky ishte insinuimi jot. Ky ishte insinuimi jot, pra që ajo me Mirin do të bëjë trekëndësh dhe do të të fusë edhe ty në trekëndëshin e vet. Ky ishte. Në momentin që unë bëj debat me Selinin, edhe ajo më thotë që Ti ke këtu situatën me Brikenën edhe situatën ku të kam fut unë me Mirin, mu më lind e drejta t'i jap atë përgjigje. Në Big Brother ti Ha, je rregull me përgjigjen apo s'pëlqen? Absolutisht fare. S'pëlqen, ë? Absolutisht fare. Po po s'pëlqeu hajt shnet, pra fli gjumë. Se s'je për debat. Mos akuzo të dashurën e shokut tënd të ngushtë për trekëndësh me ty dhe Brikenën. Se është shëmtuar e ulët. Brikenën, o e çike out fare ti. Me ty, ti dhe Miri, ti dhe Miri. Out fare. Ti dhe Miri. Po futet edhe Brikenën, bëni bëni një katërkëndësh. Bëri një katërkëndësh. O, se na, po bëri një katërkëndësh, se s'bëri tre, s'bëri katër. Përfundimisht je për ta. S'bëri tre, s'bëri katër. Filloi deliri jot. Po ta them. I nominimit. Po ta them shkurt edhe qartë. Pa maru mbrëmja akoma, deliri jot i nominimit filloi. Po ta them shkurt edhe qartë. Nuk akuzohet shoqja e shokut tënd, e dashura e shokut tënd të ngushtë, që do bëjë trekëndësh me ty dhe me një burrë tjetër. Unë po, Është e turpshme dhe e shëmtuar. Ne po flasim para para 70 ditësh ti më tregon mu akuza. Hajde, hajde, Kim Batera s'ka ekzistuar, o delirant.